90 konsumator të mëdhenj dhe abonent familjar kanë kaluar në sitën e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Lezhë në arkun kohor të një jave. Sipas të dhënave zyrtare nga kontrollet e ushtruara, janë gjetur në shkelje duke vjedhur energji elektrike tre biznese të mëdha në zonën turistike të Shëngjinit dhe 7 abonent familjar. Abuzuesit me energjinë janë proceduar penalisht, si dhe janë xhobitur në bazë të vlerës së dëmit që kanë shkaktuar. Kontrollet e OSHE-s në Lezhë kanë nisur prej një jave dhe po bëhen në bashkëpunim me policinë e shtetit. Pasi nuk kanë munguar rastet e rezistencës nga ana abonentëve që janë gjetur duke abuzuar me energjinë elektrike. Njësia operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Lezhë bën me dije se kontrollet do të jenë të vazhdueshme për të vijuar pas një kompromis, luftën kundër vjedhjes së energjisë elektrike me qëllim formalizimit dhe vendosjen e plotë të shtetit ligjor në këtë sektor. Gjithashtu OSHE bën thirrje abonentëve të distancohen nga abuzimi me energjinë elektrike dhe të denoncojnë çdo rast në numrin e telefonit të vënë në dispozicion, dhe reagimi do të jetë i menjëhershëm.